Zbardhën detajet e dosjes së prokurorisë së Tiranës për skandalin e ndërhyrjes në sistemin Teams. Ditën e djeshme u vendos në arrest shtëpie dhe u pezullua nga detyra drejtori i IT në policinë e shtetit Ervin Muça. Teksa sot janë mësuar detaje se pse prokuroria ka bindje se ai ishte personi që u fut në sistem. Ka qenë një analizë laboratorike në SPAK që ka fundosur Ervin Muçën. Ka qenë prokurori Anisa Qilimi, që e ka kërkuar ekspertizën dhe ekspertët e SPAK kanë arritur në përfundimin se sistemi Teams nuk ka nevojë për backup dhe as për kopjim të dhënash, mbasi vetë rregullohet pa ndërhyrje mekanike nga jashtë. Prokuroria e Tiranës kërkoi asistencën e SPAK duke shmangur policinë shkencore në Tiranë, jo vetëm për shkak të laboratorit të sofistikuar që ka prokuroria e posaçme, por edhe për të evituar dyshimet për dekonspirimin e hetimeve. Një harddisk i sekuestruar, serverat dhe një kompjuter që i përket një nënpunëseje të identifikuar janë kyçur së bashku me to dhe pamjet filmike që tregojnë çfarë ndodhi 8 muaj më parë. Bëhet me dije se Muça u asistua nga një punonjës i AKSH, ndërkohë që përdori kredencialet e vartësit të tij për të bërë ndërhyrjen e paligjshme që solli kopjimin e Teams. I pyetur nga prokuroria e Tiranës, i dyshuari këmbgul se sapo kishte marrë detyrën dhe e kreu backup për të garantuar sistemin, një version që hidhet poshtë shkencërisht nga aqqyrjes dhe akt ekspertizat. Dhe për këtë arsye, ish zyrtari u vendos nën hetim për ndërhyrje të paautorizuar në sistem. Hetimet provojnë se ndërhyrja ndodhi mes natën e 2 gushtit 2023, ndërkohë në kuvend është ngritur edhe një komision hetimor për të hetuar këtë skandal.